Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Unë jam Fiori Darda dhe do të jemi bashkë për 3 orët në vazhdim për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Sot është data 1 gusht dhe pa diskutim të gjithë jemi të interesuar për të mësuar se çfarë kanë parashikuar yjet për gushtin. Do të jetë një gusht i gjatë 31 ditë. Disa kanë nisur pushime, disa të tjerë janë në punë, por pa diskutim që të gjithë jemi kurioz për të mësuar në lidhje me fatin, çfarë ka parashikuar yjet. Dhe për këtë, unë kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte në këto momente astrologun e njohur Jofjell Koço. Mirëmëngjes Jofjell, mirë se vjen në Breaking. Muaj të mbar. Faleminderit, muaj të mbar për gjithë shqiptarët. Sot si data 1 gusht, jemi pothuajse në 8 ose 9 gradë të shenjës Luanit. E veçanta që është 1 gushti, do të themi që ka një kuriozitet kjo datë, nuk do ta kuptojmë si do na fluturoj koha. Pra, koncepti jon mbi nocionin e kohës do ndryshon vetëm një herë në vit, ku koha fluturon dhe ne nuk e kuptojmë se si ajo ikën. Ky koncept vjen nga influenca e shenjës Luanit dhe influenca e një ylli shumë të ndritshëm konstelacionin e Luanit që quhet Regulus, dhe kjo influencë na jep këtë perceptim kohë. Por data 1, data 2, po sidomos data 1 gusht, nëse neve jemi diku pranë plazhit, diku pranë detit, është një moment mjaft i këndshëm për ta shpenzuar në një kohë argëtimi ose në një kohë pushimi, siç është kjo kohë e nxehtë e plazhit. Në shenjën e Luanit, meqense jemi në shenjë zjarri, po? Duhet kuptojmë që ne të gjithë marrim karakteristikat e shenjave të zjarrit dhe duhet themi që shenja e Luanit është një shenjë që lidhet në psikologjinë e vet, është shenja e mbretërve. Konkretisht Luani ka psikologji prej mbreti, për shkak se jo vetëm se është kafsha më krenare, po përfaqëson monarkinë. Gjithmonë shenja e Luanit është simboli i monarkisë, edhe në simbol të gravurave, pikturave, skulpturave, në qoftë se kemi një Luan diku në një derë shtëpie ose në një shtëpi të madhe luksoze, mesazhi indirekt është që ky person që banon atje ka gjak mbretëror. Pra, shenja e Luanit ka shumë simbolika, por lidhet, siç e thash më përpara, me monarkinë si simbol. Nga ana tjetër, Luanët janë shenjë mjaft krenare, janë shenjë mjaft ambicioze për të ecur përpara, për të krijuar një status të lartë social, dhe Luanët kanë atë që quhet pika e dobët e tyre, është krenaria. Nuk duhet t'ja udhëzosh asnjëherë krenarinë, sepse Luanët mendojnë që janë njerëz me status dhe gjithmonë duhet t'i përkrahim në këtë qasje që ata kanë karshi vetes tyre. Mos ta harrojmë nga aspekti tjetër, veçanta e muajit gusht, është që jemi konkretisht në periudhën më të nxehtë të vitit, temperaturat do shkojnë shumë lart. Fenomeni tjetër është zjarret, shumë e lehtë që pyje të marrin zjarr dhe të digje nektar, sepse është një skenar që gjithmonë ndodh gjatë muajit gusht, nën influencën e shenjës Luanit për shkak të temperaturave të lartave. Për sa i përket anës shëndetit, duhet dinë që shenja e Luanit lidhet me qarkullimin e gjakut, me funksionin e zemrës, edhe kemi një tendencë ku gjatë shenjës Luanit për të rregulluar funksionin e zemrës dhe për shkak temperaturës të larta kemi një zjerim mbi atë çka duhet të venave dhe arterieve. Pra zjerimi i tyre e lehtëson punën e zemrës, por rreziku që sjell për moshën e tretë, qëndrimi në diell, është këputja e tensionit. Pra një ullje me njëhershme e tensioni për shkak se zemra punon lehtëshëm dhe humbet atë, si të themi, humbet forcën muskulare për shkak të rënjes në gjumë, dhe fenomeni i rënjes me njëhershme tensionit mund të ndodhë tek mosha e tretë, që duhet të ketë kujdes. Ti marrim shenjat me radhë? Po, tash i leti marrim shenjat me radhë. Kalojmë të shenja e dashit, duke qenë se jemi në shenjë zjarri, dashi natyrisht favorizohet shumë, po këtë periudhë dashi duke si kur e shpenzoni qik më shumë me familjen. Pra, ndodhet më pranë familjes, dashi i cili është një person konfliktual në përgjithësi, ka tendencë që gjithmonë
të bëj debate, duket sikur është momenti që ti rregulloj çik marrëdhëniet brenda familjes ose ti rregulloj marrëdhëniet me farefisin, me rrethin e vet farefisnor, duke i kushtuar më shumë vëmendje, më shumë preokupim dhe më shumë dashuri. Nga ana tjetër, dashi duket sikur do bëj disa shpenzime për anën estetike, imobilare, për zbukurimi brenda shtëpisë, për një dekor brenda shtëpisë. Është momenti më i mirë për të investuar diçka brenda shtëpisë nga ana e dashit, dhe për këto ndryshime dekori, ndryshime arkitekture brenda habitatit, brenda shtëpisë ku personi dash banon. Pra kjo është ajo karakteristika. Por sidoqoftë, kryefjala e muajit gusht është kohë më shumë me familjen, qoftë në pushime, qoftë në argëtime, qoftë në udhëtime. Për shenjën e dashit është një periudhë mjaft e mirë për të ndjerë kënaqësi brenda rrethit të vet familjar. Sa i përket shëndetit, shëndetin, sepse shumë e rëndësishëm. Nuk do prekim gjithë shenjat tek shëndeti, po dashi zakonisht ka problemet që lidhen me dhimbjet e kokës, ka problemet që lidhen me migrenën. Shpesher ka disa probleme në disa dash që lidhen me stomakun, me aftësinë e vet për tretur, ose në disa rastit tjera dashet kanë probleme me anemin. Por këto janë për të trajtuar specifikisht, por nuk është ky momenti për të folur për shëndetin e dashit. Le të kalojmë tek shenja tjetër, tek shenja e demit. Shenja e demit duket sikur gjatë muajit gusht, duke qenë një shenjë mjaft praktike, mjaft me këmbë tokë, duke sikur kërcen në ajër. Pra, demi rrezikon që gjatë këtij muaji të nxehtë të gushtit të shkëpusi çik këmbët nga toka dhe duke sikur të jetë disi më në ajër. Dhe kjo gjendje e këtij ajrore, nëse mund të shprehemi kështu, mund të krijojë demit pak probleme në biznes, pra do ketë kujdes në biznes sepse mund të bëj shpenzime të cilat nuk përkojnë me realitetin dhe që nuk sillin të ardhurat financiare që demi pret mbrapsht. Dhe aspekti tjetër është në dashuri, ku demi mund të bëhet disi më konfliktual, më agresiv, më i prerë, duke humbur sensin e tolerancës, mirëkuptimit dhe të harmonisë. Pra demat duhet të kenë kujdes sepse muaj i gusht i kthen në një gjendje të tillë ku ata humbasin ato virtytet e tyre të shenjës, të cilët janë sensi realiteti, prakticiteti dhe duket sikur janë disi major. Megjithatë, demat besoj se e mbledhin veten shumë shpejt, por që muaj i gusht do të jetë çik jo shumë me këmbë tokë. Për kaluar të shenjat tjetër, binjakët janë në top listën e të gjitha favoreve. Muaj gusht do të jetë fantastik për binjakët. Mos keni frikë të shpenzoni në dy sektor. Sektori i parë është dashuria, sepse ju mbështet jashtëzakonisht muaj gusht në sektorin e dashurisë, harmonizim lidhje me partnerin, largimi nga ato dy mendësitë e tyre pa vendosmëria, duke sigur për herë të parë binjakët janë shumë më të vendosur se kur, pra nuk janë më ata tipat e lodhshëm që të lodhin me dyshimet edhe me gjendjen e tyre të pavendosur, janë zjarrë në konceptin e dashurisë, janë zjarrë në konceptin e biznesit, projektimi për një biznes me të ardhura dhe shtepër fitim prurës, është pikërisht momenti i gushtit për të bërë këto projekte, sepse binjaku mbështetet jashtëzakonisht në këtë fushë. Gjithashtu, binjakët janë të parat përsa i përket aktivitetit lartë fizik. U rekomandoj binjakëve të merren një çik me sport, me futboll, me palestër, me vrap, me not, sepse yjet ju nxisin në këtë sens. Mos e lëni kurrë veten pasivitet, paktën gjatë muajit gusht, për të patur një ritëm të mirë të zemrës dhe të qarkullimit gjakut, sepse yjet ju mbështesin në fushën e sportit. Pra jini personat më sportiv për momentin dhe duhet ta shfrytëzoni i çik jetën tuaj sportive, të jeni më aktiv gjatë muajit gusht dhe do shikoni që do të ndiheni shumë mirë, qoftë nga ana e psikoemocionale, qoftë nga ana morale, qoftë nga ana e optimizmit, do të jeni shumë lart. Për të kaluar të shenjat tjetër të gafores. Gafore, them që gafore rifillon një cikl të ri. Pasi ka kaluar ciklin e vetë të favorizimeve, pavarësisht se muaj gusht është një muaj gri
për gaforen në favoret e saj apo në disfavoret e saj, por du them që gaforja ka akoma mbështetje nga dy shenjat të tjera që kombinojnë shumë mirë, që ka një grupim yesh, dhe i them gaforës që në këtë cikl të ri të pregatitet për një gafore e cila është me studime gjatë vitit 2024, fillon në shtator të torë shkollën, të ketë një pregatitje qofse ka mbaruar gjimnazin, të projektoj të ardhmen e saj, sepse është shumë e mirë, dhe për një gafore e cila pregatitet për sezonin e ri të punës, është gjithashtu mjaft mirë për të. Për shkak të kësaj mbështetjeve, dhe muaj shtator do të jetë akoma më mirë për gaforen, them se gaforja është akoma ka mbështetje pozitive nga yjet. Meqense ne e konsumuam shenjën e Luanit, dhe thamë që shenja e Luanit momentalisht do të them vetëm dy fjalë, është në një mbështetje mjaft të madhe emocionale. Duket sikur Luanët femra duhet të tregojnë një çik kujdes më shumë, dhe më kujdes, po ti kushtoj një çik vëmendje lukut, sepse për momentin ka një magnetizëm dhe një tërheqje shumë të madhe në fushën emocionale, pra një luk i ri, një veshje e re, një tendencë e re për paraqitje, do t'i bëj Luanët mjaft të parezistueshëm në lidhje me jetën e tyre sentimentale, pra në jetën çift. Pra gjithmonë investoni disi në lukun, sepse ta kem parasysh Luanët këtë fakt. Po, pa tjetër. Virgjëresha, jo fjell, po. Virgjëresha akoma nuk është në ato favoret e veta, por Virgjëresha do duhet pres muajin shtator. Ky nuk është muaj i Virgjëreshës, nuk është se Virgjëresha në këtë periudhë mundohet ka luftuar mjaft për të realizuar qëllimet e veta, duket që ajo ka patur, duket gjykuar nga yjet, Virgjëresha ka patur mjaft rezistencë në realizimin e dëshirave të veta, duke qenë mjaft ambicioze, një shenjë mjaft punëtore, sidomos në sektorin e punës, me luhatje shumë, herë në punë, herë pa punë, herë dëshira për një punë të re, e ka bërë mjaft të lodhshme këtë periudhë për Virgjëreshën, dhe themi që Virgjëresha do t'i rregulloj disi yjet e saj por gjatë muajit shtator. Për muajin gusht, Virgjëresha let mos e stresoj, let mos e mbingarkoj veten e saj me mendime. Faktikisht tranziti i Mërkurit në shenjën e saj e mbështet nga ana psikike, sepse Virgjëresha ka një psiqik mjaft të dobët, të mos të eliminoj overthinking, pra të mos mbi mendohet shumë, le t'i marrë çik gjërat spontan, sepse gjërat nuk mund të jenë nën kontroll gjithmonë. Dhe ajo çka është një tjetër këshill për Virgjëreshën, kujdes sepse mund të keni shpenzimet parashikuar, sidomos në lidhje me mjetin, nëse keni një mjet personal, them se do të bëni disi shpenzime në lidhje për makinën tuaj, për një defekt të çastit ose për një defekt pa parashikuar. Pra keni shpenzime në lidhje me automjetin. Peshorja. Kalojnë një tjetër, dhe peshorja, duke si peshorja është sikurse dhe Luanin, sikurse dhe Binjaku, dhe kjo shenjë ajri është në momentet më të mira të saj. Peshorët ka një sens për tuar, dhe sepse ka një mbigarkesë emocionale që ja kalon pothuajse gjitha shenjave tjera, një ngarkesë emocionale e cila mund godas dhe trurin, pra ka shumë emocion peshorja, dhe prish dhe i qik e ekuilibrat mendor, është momenti që peshorja të është shumë e favorizuar në çështjet që lidhen me një shoqëri të zgjedhur, pra peshorët në këto momente mund të kenë një ngritje në reputacion, në njohje dhe në lidhje me personat me influencë. Duke qenë se peshorët kanë klas, sikurse dhe Luanët, në përzjedhjen e njerëzve, them që peshorët është momenti më i mirë për afera biznesi dhe afera pune, sepse keni mbështetje mjaft të madhe. Njohja ose prezantimi me njerëz të pushtetshëm, njerëz që janë mirë financiarisht, të cilët ofrojnë mundësira, duke sikur për peshorën janë hapur mjaft rrugë dhe mjaft kanale me oportunitete, pra me mundësira. Dhe që këtë periudhë gushti duhet ta shfrytëzoj, sepse është mjaft e favorizuar, pra është në top favorizimet shenja e peshorës. Kalojmë dhe shenja e krepit. Po? Shenja e krepit emocionalisht unë do të vendos kujdes nga ato që quhen dashuri me shikim parë, sepse jeni mjaft të favorizuar në një goditje emocionale në fushën e
dashurisë, pra në fushën e romancës, në këto muaj të nxehtë bëjmë që ndjenjat e akrebit të marrin zjarr, me gjithmend të marrin zjarr dhe që nuk përjashtohet mundësia një romance në udhtim. Për akrebin sa më shumë udhtime, ka mundësi dhe udhtime të gjata, sepse është momenti më i bukur qoftë për një relaks, qoftë për një romancë, apo qoftë për të krijuar një risi në jetën e akrebit. Kalojmë tek shigjetari. Shigjetari vazhdon fatkesisht nga gjitha këto favorizimi që marrin shenjat e zjarrit, sidomos Luani dhe Dashi. Shigjetari ndodhet në fund, pavarësisht se ky muaj gushti e mbështet qoftë në anën në gjitha pozicionet, qoftë dhe në ato emocionale, po përsëri shigjetari, sidomos shigjetarët femra, kanë probleme në marrëdhëniet në çift. Është momenti që të rregullojnë këto marrëdhënie në çift, sepse mund të kenë një indiferencë të partnerit ka shi personave shigjetar në një lidhje dashuri. Pra mund të shikojmë që partneri është më indiferent, nuk ushton shumë vëmendje, nuk jep atë afeksionin që ka pas dhënë më përpara. Kjo është momentale, do të kalojë, është influenca e yjeve, por shigjetarët në këtë moment, duke qenë një shenjë mjaft energjike, mjaft optimiste dhe që nuk dorëzohen kollaj, them që duhet të jenë paksa të duruar. Paktën të kaloj dhe viti 2024 për të rigjetur veten në pozicionet e tyre. Momentalisht, do ndiheni pak apatik, do ndiheni pak pesimist. Këto gjendje shpirtërore, siç e thash, vijnë nga pozicionet e qija të disa planetëve, të papavorshëm, por megjithatë nuk është e kollaj ta mposhtësh shpirtin pozitiv të një shigjetari. Kështu që të ndroni pozitiv, përballoni këtë periudhë që do të kalojë së shpejti. Dalim tek shenja e Bricjapit. Bricjapi mbas një periudhe pasive, pasigurie, kaotike, duket si ky gushti do t'i japi një pozitivitet shumë të madh Bricjapit. Ndosë muaj korrik që pak konfuz, që pak i pasigurt, që pak plot me zhgënjime, qoftë dhe në fushën emocionale apo në fushën e dashurisë, gushti do të rregulloj gjithë gjërat. Duket sikur gjitha rrugët hapen gjatë muajit gusht, gjërat qartësohen mbi të ardhmen e Bricjapëve, të cilët po projektojnë një shkollë, po projektojnë një punë, dhe është momenti më i mirë, sidomos në fushën emocionale të Bricjapëve, për të përjetuar gjërat bukura dhe për të rregulluar marrëdhëniet e tyre emocionale. Sepse Bricjapët janë disi të vështirë në anën emocionale, sepse i mbaj përbrënda ndjenjat e tyre dhe kanë disi vështirësi për të reflektuar tek të tjerët. Jini më të hapur, jini më konciz, sepse muaj i gusht është shumë herë më pozitiv se sa muaj i korrik, prandaj Bricjap mund të jepni gaz. Vetë ujori, jo fjalë, po. E ujorit, shenja e ujorit nuk ndodhet në atë pozicionin e vetë të mirë. Ujorët rrezikohen nga dy tipe zhgënjimesh, cilat janë zhgënjimet e muajit gusht që unë do t'i quaj. Zhgënjimi i parë është ujorët zhgënjen marrëdhënie me shoqërinë. Një mik, një mikesh del jo besnik ose jo besnike ose nuk del ashtu siç ujorët e parashikonin. Duke qenë se i kushtojnë shumë rëndësi rrethit shoqëror ujorët plagosen shumë kollaj nëse një mik apo një mikesh nuk del në standardet e veta të besnikërisë, të përkushtimit apo të sinqeritetit. Kështu që muaj gusht do të jetë një muaj ku ujorët pësojnë zhgënjime në marrëdhëniet e tyre shoqërore nga një mik apo nga një mikesh, të cilët mendonin se ishte një person i duhur, ishte një person, ishte mik i mirë, po nuk na doli mik i mirë, për shkak të disa informacione e lajme që marrin në rrugë të treta, por ana tjetër e ujorëve është kujdes nga zhgënjimet në fushën e dashurisë dhe kujdes nga xhelozitë e pruara dhe shpërthimet nervoze ka shi partneri. Ruani gentilecën, ruani mesjelljen në marrëdhënien çift, sepse shpërthimet e pakontrolluara të ujorëve mund të krijojnë drama në një lidhje. Rrezikoheni për të patur një zhgënjim dhe në fushën e dashurisë, por duke punuar dhe duke mbajtur gjërat në ekuilibër, pa këto shpërthime
pa këto xhelozira, pa këto tendenca për hapësirë të tepruar, sepse jurorët dhe në një marrëdhënie dashurore kërkojnë hapësirë të tepruar, nuk ekziston kjo hapësirë e tepruar që kërkojnë jurorët, ndonjëherë duhet të jesh më i përkushtuar në një lidhje dashurie, të investosh më shumë, po. Liri, të investosh më shumë vëmendje dhe kohë, mos kërkosh të liri individuale të egzagjeruar siç e kërkojnë jurorët në marrëdhënie dashurore, por sepse kjo mund krijojë këto konflikte që tham më përpara. Kalojmë te shenja e peshqve, që është shenja e fundit. Për peshqit ky muaj do të jetë një muaj argëtimi, do të jetë një muaj mjaft i gëzueshëm, mjaft aktiv dhe peshqit duhet ta shfrytëzojnë për të përjetuar momentin, po për të filluar për të bërë projekte mbi të ardhmen. Peshqit janë një shenjë që nuk para pëlqejnë të bëjnë projekte për të ardhmen, sepse mendojnë që situatat dhe ndryshojnë shumë në të ardhmen dhe janë të pakontrollueshme. Megjithatë është momenti që të bëjnë një projeksion mbi të ardhmen, sepse muaji i gusht është një muaj mjaft i mirë për këto gjëra. Momentalisht peshqit janë shumë okay, janë me gjendje shpirtërore shumë të lartë, janë një gjendje shpirtërore shumë të mirë, kujdes me administrimin e paras, jo shumë hobi, jo shumë shpenzime mbi ato që ka peshqit fitojnë, duhet gjithmonë ta masin hapin në lidhje me shpenzimet e tyre që mos gjenden në kriza financiare të papritura, por momentalisht peshqit janë shumë okay për shkak të mbështetjes së disa planetëve. Jofjel, unë të falenderoj shumë për të gjitha parashikimet, shpresoj që t'i kemi kënaqur të gjitha shenjat, pavarësisht se kanë uljet dhe ngritjet e tyre. Gjithsesi, duket se gushti do t'jetë një muaj premtues për të gjitha shenjat, apo ja? Pa tjetër, kujdes vetëm shigjetarët dhe ujorët. Të falenderoj shumë për këtë parashikim, gjithmoni mirë pritur në Breaking. Muaj të mbarë, Jofjel. Muaj të mbarë. Dhe me parashikimin e yjeve për muaj ngusht, ne do të mbyllim këtë pjesë të partë emisionit, do të shkojmë në publicitet dhe rikthejmë vetëm pas pak në Breaking.